Një herë të shekullit të 17 të New Holland, do të shfaqet për herë të parë në publik, pasi ishte harruar se ekzistonte prej një shekulli. Mjeshtri kartografisi i Dutch East India Company, John Blow, krijoi hartën në vitin 1663. Ajo formonte bazat për gjitha hartat e tjera të New Holland, emër historik i Australisë së sotme. Kapiteni James Cook përdori një hartë me shkallë të lartë për të vizatuar hartën e Australisë në vitin 1770. Libraria Kombëtare Australisë bleu hartën pasi ajo u zbulua në një magazin në vitin 2010 në Suedi. Harta e cila është shumë e brisht, po punohet nga 4 vet për ta kthyer sadopak në gjendjen e mëparshme. Ajo do të ekspozohet në Librarinë Kombëtare gjatë muajit nëntor dhe do të prezantohet si pjesë e ekspozitës Mapping a World Terra Incognita to Australia Exhibition. Njëri prej personave i cili po punon në restaurimin e hartës, Martin Woods, e quajti hartën si një pjesë të mrekullueshme të historisë Australisë. Ekspozita e cila do të hapet në 7 nëntor, do të përmbajë disa nga hartat më të mëdha të botës, duke përfshirë pjesë nga Vatikani, Libraria Britanike dhe Biblioteka Kombëtare e Francës.